Jo, Tirana ka risi. Cila është risia? Sepse qoftë zoti Velia, qoftë zonja Spiropale, cilët në fakt janë dy drejtuesit politik të Tiranës, zoti Bushati është kryetari i Partisë Socialiste për Bashkinë e Tiranës. Po. Tirana ka 5 bashki, pa kryetar partije kemi 5 në secilin bashki, ndërsa zoti Velia i kryeson, do të drejton qarkun e Tiranës në Bashkinë Tiranë, Kavaj dhe Rogozhin. Ndërsa zonja Spiropali ka Vorën edhe Kamzën. Pra janë dy drejtues politik që drejtojnë këto 5 bashki. Dhe zoti Bushati po ashtu është kryetari i partisë të degës Partisë Socialiste për Tiranën, që është edhe më e madhja, organizimi më i madh që kemi neve. Zoti Velia nuk ka pasur, qoftë zonja Spiropali nuk kanë pasur, pavarësisht pozicionit që kanë secili kryetar bashkie dhe zonja Spiropali është ministre, po në aspektin politik brenda strukturave të Partisë Socialiste, një detyrë të tillë të këtij niveli nuk e kanë pasur, kështu që sigurisht janë dy figura të reja, energji të reja, vizione të reja, mendësi të reja që po japin dhe po e tregojnë ditë për ditë që kanë çfarë sjellin në Partinë Socialiste. Në këtë mandat, në këtë kërkesë tonën për të fituar mandatin e tretë, në organizimin e gjithë strukturave tonë, ku siç e thash, është struktura më e madhe që kemi në Tiranë. Ndryshe nga 2017-a, këtu mungon Sajmir Tahir, i cili prej kohësh tashmë nuk angazhohet me Partinë Socialiste. Se di pse duhet t'i kthehemi këtu, po mbas zotit Tahiri ka qenë zonja Gjulameti që ka drejtuar Partinë e Tiranës dhe ka qenë drejtuese politike e qarkut të Tiranës për disa vite. Për disa muaj tashmë është ndryshuar kjo drejtim dhe janë dy figura të reja. Në këndvështrimin tuaj kemi të bëjmë një ekip të ri për Tiranën. Po, kemi të bëjmë një ekip plotësisht të ri për Tiranën. Nëse mund na saksoni, Rama në Tiranë nuk do jetë, paktën është e konfirmuar kjo, apo e mbetet për të vendosur? Rama nuk ka qenë në Tiranë. Jo, dakord, po ligji i jep mundësi që të jetë në katër qarqe. Ligji i jep mundësi të jetë në katër qarqe. Të shikojmë se si do të ndërzhvillohet të gjithë procesi, se varet shumë edhe nga emrat edhe nga prurjet që do të kemi, prurjet e reja që do të kemi në parti, për skuadrën e re të Partisë Socialiste në zgjedhjet 25 prillit, besoj do të gjykojë edhe zoti Rama pastaj se ku do të jetë. Aktualisht ai zhvillon aktivitetin e tij politik në si deputet në qytetin e Vlorës. Përballë Lulbashës, përballë Berishës, përballë Aldo Bumçit, Jurieta Baku dhe gjithë tyre figurave të rëndësishme të Partisë Demokratike do të jetë Erjon Veliaj. Është ky basti i fort politikë të? Përse thëtë vetë Marion Velin, do t'jem unë. Jo, dakord, po, a i është një farë mënyre, ndoshta... Do t'jem unë, do t'jetë zonja Ogerta Manastir Liu, do t'jetë Ministrija e Drejtësis, do t'jetë Ministrija e Infrastrukturës, do t'jenë, ka shumë njerës që sot po punojnë Tiranë, pasaj, a do t'jenë në pjesën e listave, po jo nuk e dim, asë për Partinë Demokratikë, asë për nesë, të dim në ditën kur do dalin këto lista, pa ma punën sot në teren, grupi Partisë Socialiste ka shumë herë më të fort dhe shumë herë më aktiv se sa grupi Partisë Demokratikë, edhe në numra. Jeni bindur këtë, keni të dhëna për këtë? Po sigurisht ne punojmë gati 30 e ca veta, këta janë 7 Atetësa janë. Bile në gjitha studit të shtonë të pëtën që pëtë e ka njësë është me shumë vënesë fushatën se elektorale. Êshtë shumë e vënuar. Kjo është një element i cili, jo se po e themin e, po është të shprehur shpesh. Kemi Ministrin Arben Ameti që punon sot në Tiranë, pra kemi një grup shumë të mirë përfaqësues Partisë Socialiste. Bërë mirë që mi the se nuk i kisha informacion. Jo, që punojnë sot në Tiranë. Pra janë në listën e kandidatëve. Punojnë sot në Tiranë, në drejtimin politik të njithë njësive administrative të Tiranës. Unë me zonjën Vasilika Jusi punojmë ke njësia 2. Zoti Pullumi, gjithë dhe emra që ju përmëndët... A do të jemi apo do të jemi në pjesën e në listën që do të konkuroj për 25 prillit, a do të vendoset në forumet e Partisë Socialiste, si kurse besoj do vendoset e për tjerët. Lista juaj është shumë e njohër për publikun, ashtu si dhe lista e Partisë Demokratike. Duket si kur është një garë e ngjashme me 2017-ën, ju jep avantazh kjo gjë? Apo do, apo një farmënure duhet kuptojmë një gjë. Është një avantazh Partisë Demokratike për shkak konsumit. Duhet kuptojmë një gjë. Është e pa mundur që ti të rinovosh pjesën më të madhe të listës, sepse nuk e arsye pse ta bësh këtë. Njerëzit të cilët kuptojnë nga drejtimi i partisë, kuptojnë nga politika në përgjithësi, nga jeta parlamentare, nuk është se ke mundësi të përgatisësh çdo vit. Kështu që sigurisht në çdo palëzgjedhje grupet parlamentare, të paktën Partisë Socialiste, kanë pasur rinovimin e tyre me element të rinj, me frymë të re, me energji të re, dhe do ta kemi edhe këtë vit. Po themeli i grupit që dron vazhdimisht. Objektivi që tha Kalema 20 mandate, është i partisë apo është një dëshirë e juaja? Tirana ka një veçori këtë vit që nga 34 mandate bëhet 36 mandate, ka marrë 2 mandate shtesë, një nga Gjirokastra edhe një nga Dibra.
Të dy janë mandate socialiste. Jo, në Gjirokastër mendohet që mund të jetë mandat socialist, sepse 3-2 kanë qenë gjithmonë. 3-2 ka qenë. Por në Dibër, edhe në Dibër pak a shumë kanë qenë barazim, 3-3. Në Dibër kemi qenë 3-3 me aleatët. Po, dakord, në momentin që ikën një mandat, ikën mandati juaj. Pra ju duhet që dy mandatet të kenë zgjedhje fundi një PD-s, një ILS-s, pa fare. Ka qenë PD-s dhe ILS-s, por nuk është se 2-2 i kemi pasur të tjerat. Kështu që në këtë kuadër ne në fakt nuk është se bëjmë llogarit thjesht të mandateve në këtë fazë, sepse rezultati se sa mandate do të marrësh nuk marr varen vetëm nga votat sa do marrësh ti, varen edhe nga performanca i do të bëj kundërshtari. E varet gjithashtu nga pjesëmarrja e votuesve në zgjedhje. Ajo që ne llogarisim është votat, sa vota do të marrim ne si Parti Socialiste. Pastaj se në sa mandate do të përkthehen ato, sigurisht ne bëjmë ato kalkulimet tona, opsionet tona, por në përgjithësi ne sot punojmë që të kemi votat e Partisë Socialiste të vitit 2017 plus rritje natyrale. Inxhinieria dhe makina nuk kanë shpirt. Kanë formulë dhe janë hekura. Pra ju e keni formulën. Vendi nuk drejtohet as me formula dhe as me hekura, drejtohet me shpirt. Dhe këtu besoj që forca jonë politike ka treguar që ka ditur të veprojë dhe të reagojë me frymën dhe shpirtin e dur në momentet më të vështira të këtij vendi dhe nuk kemi pasur pak gjatë dy viteve të fundit. E kemi treguar veten që nuk jemi hekura dhe nuk jemi matematikan në dy rastet e tërmeteve që na ndodhën dhe e dini shumë mirë se si jemi sjellë, s'kemi lënë asnjëri që të ndodhet në vështirësi pa e ndihmuar, asnjëri jashtë. Dhe bile kemi bërë atë se ka bërë askush që i morëm gjithë dhe i çuam nëpër hotele dhe ju vazhdojmë t'ju paguajmë edhe sot akoma bonusin e qirave derisa t'ju rregullojnë dhe t'ju bëjnë shtëpitë reja nga e para që të gjithëve pa përjashtuar askënd. Kemi treguar edhe mundësinë se si po sillemi në këtë pandemi globale. Në të gjitha. To janë dy, unë kam quajtur dy karta tuaja këto zoti. Po nuk janë thjesht karta. Karta elektorale, tregojnë, nuk ka gjithë tregojnë faktin jo, e këtu po kapeni. Jo, jo, drama për ditë del për ndërtimin dhe për vaksinën. Kështu që në një farë këto janë dy problemet më të mëdha të vendit, se nëse janë dhënë në karta flamë të nëse do më thojë, nëse do më thojë, hajde flasim për turizmin. Sigurisht turizmi ka qenë një element i rëndësishëm, do vazhdoj të jetë një element i rëndësishëm për zhvillimin e vendit, po sot është në stagnacion sepse nuk ka. Ne të flasim për zhvillimin intensiv të bujqësisë në eksportet dhe uljen e madhe të importeve që janë bërë, po sot akoma kufit janë të mbyllur, vështirësia për të nxjerrë produkte jashtë është më e madhe. Mund të flasim edhe për këto. Por sot dy gjërat më të rëndësishme për të cilat të gjithë jemi të interesuar janë si do rikuperojmë dëmet që na shkaktoi fatkeqësia e parë natyrore që ishin të dy tërmetet njëri mbas tjetrit, dhe se si do të dalim nga kjo gjendje që është jo vetëm për ne, por është për gjithë botën kjo lloj gjendje. Oh. Nuk është se ka formula këtu, nuk është se këtu e di kush se si do veprohet. Këtu ditë për ditë, ditë për ditë, ditë për ditë, po nuk është ndoshta edhe vetëm çështje e vaksinës kjo punë. Po. Kështu që ditë për ditë ti duhet dish se si do të veprosh, se vaksina mund të të mbrojë dhe do na mbrojë, besoj nga smundja. Por ama nuk do na shëroj vaksina plagët që na ka lënë në ekonomi, që mund na ketë lënë edhe në mendjen e të gjithëve gjithë kjo lloj situate që me sa duket do të jetë gjatë, nuk do të jetë kaq e shkurtër. Okej. Çdo gjë që po dëgjojmë.